unë do t'i pyesja këto njerëz. Ju e keni perceptimin se thoni Amerika, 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 ju vet, personalisht, qoftë edhe Zotin Basha nëse do kisha mundësi të pyesë, e keni perceptimin që realisht Berisha ka qenë lider i korruptuar, se në fund ditës Basha ka qenë bashkëpunëtori i tij më i ngushtë 8 vite në ministritë kryesore dhe emri i tij është lakuar jo pak për korrupsion. Kemi rastin e rrugës Kombit, ku dhe amerikanët vet kanë qenë pjesë përmes kompanisë Bechtelenka, që është një konsorcium amerikano-turk, mos gaboj. 27 foltore të Zotit Berisha i kam ndjekur edhe për shkak punës suaj së gjitha dhe qa mund vërë e risi. Foltoria Durrësit, foltoria Lezhës, foltoria e Kurbinit, foltoria e Vlorës, për të mëson edhe Firi, se Tirana ishte edhe foltoria parë, kishin pjesëmarrje masive, shumë herë, më shumë se sa takimi përmbyllës i bashës, i fushatës në këto zona. Këto mund ta konstatojmë fare lehtë nga pamjet.